25 vjetori ish dukjes me dhun, të intelektualit ton të madh dhe patriotit ton të shuar u këshin hoti, për gjithë se pa dyshim për zhdukjen e ti me dhun është shteti i Serbis, me mekanizmat e ti, sa po kinë se u lirua nga burgu i Dubrovës, po e presë një vetur aty, e organizuar nga shteti sërbë, dhe qka do t'i ketë ndodhur intelektualit hoti, përgjithsim pa dyshim që e mban shteti okupator sërbë. Me këtë rast, i bëjmë edhe thirje drejtësisë ndërkombëtare, por edhe drejtësisë vendore që të merret me rastin e ukshin hotit, me vrasjen e Fehmia Aganit të Bardhyl Çaushit, e të shumë intelektualve patriotve gjatë luftës, edhe me të gjithë të zhdukurit me dhunë nga Serbia, dhe me të gjitha krimet që Serbia i kryu në Kosovë.